Kush pritet të drejtoj mbretërin para shikimi frikshëm i Nostradamus për mbretin Charles? Një filozof i shekullit të 16 parashikoi se mbretërimi i mbretit Charles mund të marrë një fund të parakohshëm këtë vit pas lajmit shokues të kancerit të tij dhe të Kate Middleton. Nostradamus, i cili parashikoi ngjarje duke përfshirë 11 shtatorin dhe krizën e kostos së jetesës, shkroi 942 parashikime për të ardhmen në librin e tij. Në vitin 1555, a i shkroi se drama mund të jetë në kartat e familjes mbretërore në vitin 2024, duke thënë se mbretin mund të përzon me forcë. Libri thot, mbreti ishu i vej dëbuar me forcë vendësohet nga i që nuk do të ketë as një shenjë mbreti. Eksperti Mario Rading e analizoi pasajin dhe e interpretoi për shkak se ata nuk e miratuan divorcin e ti. Një njeri që më vonë e konsideruan të padenjë, populli do të atë bëjmë mbretin e ishujve, do të zvendësoj një njeri që nuk e priste kur të bëhim mbret. Nostradamus parashikoi vdekje në mbretëreshës Elisabet e II në vitin 2022 dhe moshën e sakt të vdekje së saj. Mbretëresha Elisabet e II do të desë në moshën rreth 96 vjeç, ka thënë Nostradamus si pas analistit Mario Rading. Por Nostradamus ka parashikuar se mbreti mund të abdikoj me princin Harry që mund të marë fronin, pavarësisht se tani është i pesti në radhë. Ky parashikim vjen ndërsa mbreti Charles vazhdon trajtimin e tij për kancerin. Ai u nështroi një procedure për një prostatë të zmadhuar kur mjekët zbuluan kancerin, por pallati Buckingham nuk e ka konfirmuar se çfarë lloj kanceri bëhet fjalë, vetëm se është në prostatë. Ndërkohë Kate Middleton vazhdon edhe ajo të nështrohet trajtimit parandalues të kancerit i cili u zbulua pas operacionit abdominal në janar. Ajo dhe William u tha se ishin të prekur nga mbështetja e madhe, ndërsa ajo vazhdon trajtimin. Pallati Kensington tha, princi dhe princesha janë të dy jashtëzakonisht të prekur nga mesazhet dashamirëse nga njerëzit tu në mbretërinë e bashkuar në të gjithë Commonwealth-in dhe në mbar botën në përgjigje të mesazhit të lartësisë së saj mbretërore.